Kemi një objektiv mjaft të qartë edhe kur vjen fjala për Serbinë. Është e qartë se Serbia është aftë dhe gatshme të çelë grup kapituit e tjerë që ka të bëjë me rritjen gjithëpërfshirëse dhe zhvillimin. Po të thoni në Beograd, po të thosh Beograd dy herë brenda një muaji, mund të shohësh se çfarë nënkupton zhvillimi dhe rritja. Pra, ata burokratë këtu, të cilët janë të shqetësuar nëse Serbia është gati për të çelur kapitujt, do t'i këshilloja të udhtojnë dy herë brenda dy javësh në Beograd dhe shohin sa gati janë. Kështu që me këtë objektiv të qartë, shpresoj që ato vende anëtare që janë më kritike ndaj Serbisë të mos ngrenë pengesa që të çelim një tjetër konferencë qeveritare me Serbinë, dhe do të ishte më e preferueshme që të çelej grupi i kapitujve për rritjen gjithëpërfshirëse dhe zhvillimin. Nëse kjo nuk do të ishte mundur, së paku kemi një konferencë ndërqeveritare politike për të dëshmuar angazhimin nga të dyja palët për procesin e integrimit të Serbisë. Kur vjen fjala për Malin e Zi, është vendi që ka numrin më të madh të kapitujve të çelur, janë gati për të mbyllur 4 apo 5 prej tyre. Kemi një objektiv të qartë këtu që gjatë mandatit tonë të zhvillojmë një konferencë tjetër ndërqeveritare me Malin e Zi në mënyrë që ata të mbyllin ata kapituj ku kanë plotësuar të gjitha piketat apo standardet përfundimtare. Jemi sigurisht të gatshëm të mbështesim kandidatët e tjerë, Bosnjë-Hercegovinën, Maqedoninë e Veriut, po kështu. Mendoj që situata ideale do të ishte zhvillimi i konferencave ndërqeveritare me të dyja ato. Por nuk varet vetëm prej nesh, nuk varet vetëm nga presidenca, nuk varet vetëm nga komisioneri, varet nga konsensusi i të 24-tëve. Dhe këtu vjen ai problemi që përmenda, që edhe pse mund të dëgjoni deklarata prozgjerimit nga shumica e shteteve anëtare publikisht, më besoni që kur ulemi bashk, disa prej tyre ngren kritika, ngren pengesa e kështu me radhë në vend që të mbështesin procesin. Këto janë planet tona të qarta për 2 muaj të gjysmë të mbetur të presidencës sonë.